number two. Ko bo shkoj na sat? I don't know. Ko bo shkoj na? I don't know. You know. Boring. Log number two is so boring. Alisa, sot në bësht mood. Më thot pse me bo vlog. Na bo shkoj na në deti. Njerës për pojnë vlog për shkujnë market për blinë një tomel. E na për shkujnë anë ti, ti mos me po vlog. Ok guys, s'po pojnë anë vlog. Për më po vlog i maj mire që kene po në ajerë. Oh, shë në shë një vlogët! Urimi është ku mbanja, si gjithë familja në vetë dhe bëmë të tipër awkward të kështë në menyn. Qa me morë, a me morë su, a me morë pizë. Si jam fatë edhe në endë mund për me hongër pizë, a mos përim. Edhe jam ullë. Po më vjen morë, se vish beba për në kështë në qëto, dhe anë jam një për nëjse. Edhe YOLO, you only live once. Tëre? Ejo! Mare pizë të më, me kefë. Kaldojë njerëzve pëse në ardhë. Për këtë kari. Sepse Urim e këmë e njëzu një pjesë të spotit në Shqipëri. E në shpe? Mërë vetë sërdëm? Qërë qërë hoteli? Wow, qërë hoteli? Pëlqen vani? Yes. Very good. Check in, kena kry këtë sana që auto fëmi kry. Tash jena para dyrës, kështu dyrët tash nuk ka duke të jetë të për najsi, du mos për jodhë. Po tash të këshurë me dhe do matës. What's up, guys? Pas përshkuj në... And dating! Losh! Vesh t'ju tregoj që kena po diri që t'asht. Diri që t'asht i kena krahu të sene, të t'isha i kena nëzirë pej venit. Wow, që ka krahu? Ma! Ma, se umit, mami! Që kena morë me veti, kena morë kapoq. Kena morë... këse për mundzi. I kena morë dy përshësize. Unë e ku morë në e këse mbëlluise ta për njësë. Në krohën edhe... this. Don't forget this. Nesë ta, shka për qënë të nëhetë. Cheese! Look here! Erdhëm! Shkujna... pishin anë dejti. Ja, pishin e në kinë, atë në rizë zona, për në mitër vizë shukë prasë. Për pishkuna në plajë. Skema pishin anë. Se si mora? Fajt, se jena të e bo një plëg. E tu një duqe më bëj një plëg. Në të qash blogere e modë, jo? Qish po toke ty? Më toke të shumë qetë. Edhe, ma e bukra,
bir tane piyon düşür var da kaldı. Çık yapalım. Adam yürüyüş var. I got engaged with my love of my life. Bu ne be dur? Wow, eu me com emociono, acho que muito me perscru, acho que como se come muito cor me perscru. Eu me muito coit. Unë jam kështë shumë pozitive, veç kur koi koi kështë edhe nuk nojt. I am the fiancé. Unë është shumë i të surprizat. E ti e sërë me vla, ja, mua. I love you. I love you too. Ishtë du më thonë, se të mos orimet, falim në diret. Guys, mos na pengoni ma tang. Wow! Oh, sa bukur! So bukur! Oh, so cute! E shoku me ok! I love it! We made it! Are you happy? E qysh ma ke planet i ku të këtë? Kur?